Një urdhër për mbylljen e shkollave po qarkullon në rrjetet sociale dhe ka krijuar një sër paqartësisht tek prindërit, mësuesit dhe nxënësit. Në të thuhet se institucionet arsimore publike dhe jo publike do të mbyllen me 11 nëntor. Sipas urdhrit që mban logon e Ministrisë së Shëndetësisë, shkollat do të mbyllen për një periudhë 3 mujore si pasojë përhapjes së koronavirus. Euronews Albania u interesua zyrtarisht pranë Ministrisë së Shëndetësisë për vërtetësinë e këtij urdhri. Sipas tyre, ky vendim nuk është i vërtetë dhe se institucionet arsimore do të vijojnë të jenë të hapura për nxënësit. Ende është i paqartë burimi fillestar i këtij urdhri të rrem, që më pas është shpërndarë në rrjetet sociale.